Lëvizja vetëvendosje në Kosovë ka deklaruar se protesta e mërkurës do të mund të anullohet vetëm nëse përmbushen kërkesat e tyre. Deri tani vetëvendosja dhe forcat e tjera politike opozitare, Nisma për Kosovën dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës, kanë iniciuar një protestë popullore për largimin e Aleksandrit Jabllanoviçit nga posti i ministrit për kthim dhe komunitete e për miratimin e ligjit për reformimin e formës së administrimit të kompleksit minerar të Trepçës. Deri tani, opozita ka organizuar dy protesta në Prishtinë, ku protesta e dytë u shoqërua dhe me akte dhune mes demonstruesve dhe forcave të policisë së Kosovës. Disa javë më parë, ministri për kthim dhe komunitete i qeverisë së Kosovës, Aleksandar Jabllanović, ofendoi qytetarët e Gjakovës, duke i quajtur ata egërësira. Ndërkohë, qeveria e Kosovës pas presionit nga Beogradi e tërhoqi nga rendi i ditës në kuvend ligjin për reformimin e formës së administrimit të Trepçës. Këto dy veprime nxitën fillimisht protestën qytetarëve në Gjakov dhe grevën e minatorëve të Trepçës, të cilët më pas u shndërruan në protestë më të gjerë në Prishtinë me përfshirjen edhe të opozitës. Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa ka për të ditur për të disatën herë se kërkesat e protestuesve nuk do të plotësohen. Sa i përket Trepçës, sipas kryeministrit, ligji u tërhoq për të ripunuar, pasi zbatimi i tij kishte nevojë edhe për akte të tjera nënligjore. Ndërkohë ministri Jabllanović ka kërkuar falje për komentin e bërë, duke sqaruar edhe pozicionin e tij se deklaratat ishin keqkuptuar. Megjithatë, lëvizja vetëvendosje ka për të ditur se protesta e radhës do të organizohet në Prishtinë më katër shkurt para godinës së qeverisë. Vetë kreu i vetëvendosjes, Albin Kurti, ka për të ditur se protesta mund të ndalet vetëm nëse dy kërkesat e tyre plotësohen, gjë që ka pak gjasa të ndodhë.